Luis Eli mbyll një dritare dhe hap një derë. Ne do të jemi këtu bashkë për të të mbështetur. Ja mesazhi që i ka dërguar një vajzë muzikantit të dashur Luis Eli. Pa diskutim ai nuk ka nguruar ta shpërndaj atë në profilin e tij zyrtar në Instagram. Thonë që kur mbyllet një dritare, hapet një derë, por në këtë rast tymëre djalë i mbarë e artist me A të madhe, të është hapur një portë gjigante drejt suksesit dhe arritjeve. Një portë që do të çojë akoma më lart në majat ku vendin ti e ke dhe meriton. Suksese dhe vetëm suksese. Ne nga pas do të na kesh për të të mbështetur në çdo punë dhe projekt tëndin. Dhe një gjë tek ecën drejt suksesit, kthehe ndonjëherë kohën pas për të kujtuar sa shumë luftove e sa pengesa hase gjatë rrugës për të arritur aty tek je. Mirënjohja është virtyti i humanit dhe i lujt, ka thënë ajo ndër të tjera me përmbyllje të mesazhit kundrejt Luis Elit. Pa diskutim ai është ndjer i lumtur edhe i vlerësuar dhe pa diskutim këtë gjë e ka ndarë dhe me fansat e tij si një mbështetje, duke treguar dhe realizuar se ai do të jetë po i njëjti.